Benjada shpreh vlerësim për Donaldin, Angel. Ai nuk ka shëndruar një herë me ty. Në shtëpinë e Big Brother VIP vazhdojnë ende diskutimet për Donaldin mes Angel dhe Benjadës. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Benjada shprehur se aktori është i vetmi person që ka vlerësuar gjithmonë, por Angel këmbgul se Donaldi nuk ka bërë ndonjë gjë që të tregojë afërmitet ndaj saj. Sipas Angel, modela ka pasur marrëdhënie më të ngushtë me DJ Daxin se sa Donaldin.